Nëse një pacient e cila, ta themi, është lokalizuar tumori dhe po vendoset për kirurgji, po në rastet e tila, kur largohet, bëhet edhe biopsia, a ka nevojë edhe për diçka ekstra, për shembull një scintigrafi, ose diçka që të shohim nëse kemi ndonjë metastazë në ndonjë organ tjetër për çdo rast që mos na ikë nga dora? Po. Do të thjeshtoj më një herë, pak a shumë e përmendëm, pra, pas konfirmimit të smundjes, normalisht bëhen ekzaminime shtesë në gjithë trupin, dhe ky është stadifikimi, pra stadifikimi klinik. Këtu pas konfirmimit, do më pas konfirmimit, pra, e konfirmum një që një mas tumoroze në gjithë është kanceri gjirit, bëhem ekzaminime shtesë, që nënkupton, CT, e gjoksit, abdomenit dhe pelvikut. Apo në disa raste mund bëjmë rentgen të mushkërive, ultrazat barkut dhe scintigrafi kockore. Po mund bëhet edhe PET CT e gjithë trupit. Qëllimi është që të përfshihen organet, organet të cilat ka afinitet që kjo smundje të shpërndahet. Ato organi janë zakonisht gjendrat limfatike në aksill, mushkëria, mëlçia, kockat. Pra, gjithsesi, këto organe duhet të ekzaminohen këto pjesë trupit për para se të vendosim për planin e trajtimit. Pra, ne, kur e kemi në konzilium, duhet i kemi të gjitha këto dhëna, e kur i përjashtojmë që smundja nuk ka kaluar në mushkëri, në mëlçi, në kocka, atëherë mund të konsultojmë kirurgun për intervenim kirurgjik. Pra, kur smundja është e lokalizuar, në rastin e kundërt, kur smundja është e avancuar, ka metastazuar, atëherë kirurgjia nuk ka efekt, sepse smundja veç ka dalë nga organi i origjinës dhe është përndarë në organizëm. Andaj, se zakonisht kanceri është përndarë përmes gjuje limfatike edhe përmes gjakut. Pra, kur është në qarkullim gjakut dhe kur ka prek organet tjera, atëherë trajtimi kërkon terapi sistemike, terapi përgjithshme. Që është kimioterapia, imunoterapia, target terapia. A mund të diagnostikohet një grua me kancer të gjirit gjatë shtatzanis ose gjatë gjithonjes? Po, kjo është një problematik shumë e madhe, po fatmirësisht nuk është shumë e shpesht. Gjatë gjithonjes me gjithatë është ma e letë, mirë po gjatë shtatzanis është një problematik e madhe, sepse aty ngërthejnë shumë faktorë. Në qoftë se një grua diagnostikohet me karcinom të gjirit gjatë muajve të parë të shtatzanis, rekomandohet të ndërpritet shtatzania. E këtë falen 3 muaj të para, po edhe me... Nuk është shumë sakt e precizume, por kur ka mundësi të ndërpritet shtatzania, pra kur është në fillim, rekomandohet që të ndërpritet shtatzania. Sepse gjithmonë kujdesi ose shëndeti për nënën është prioritet. Duke mos anashkaluar edhe. Absolutisht, po. Por shëndeti i gruas i nënës është ratë parë. Në qovë se fruti ka filluar, embrionit të formohet, pra ka kaluar 4-5 muaj, atëherë rekomandohet që të përcillet shtatzania, të përfundohet dhe të pritet trajtimi pas lindjes së gruas. Mirë po, gjithmonë ky vendim se a do të vazhdohet shtatzania apo do të ndërpritet, gjithmonë merret nga një ekipe mjekëve edhe nga pacientja dhe familjarët. Pra, gjithmonë atë mendimin kryesor e ka pacientja edhe po, edhe familjar, gjithsesi edhe mjeku e ka për obligim për t'ja spjegu rreziqet e mundshme që edhe për foshnjën, po edhe për nënën.